Gjatë konferences së sotme për shtyp, kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, është ndalur edhe tek aktualiteti politik. Në lidhje me faktin se Adrian Çela do të jetë drejtues politik i fushatës zgjedhore në qytetin bregdetar, kryedemokrati Dursak është prehur se kjo është një përpjekje dëshpëruar e Ramës që nuk e duan më as socialistët, as demokratët dhe as qytetarët. Çelës i fillojnë dosjet e korrupsionit që nga 2010-ta, tha ndër të tjera zoti Xhaferaj. Çelës i fillojnë dosjet e korrupsionit që nga 2010-ta kur ishte nën kryetar bashkie e vazhdojnë tek OSHE-ja. Kthimi tek Çela i aferave të rënda të korrupsionit bashkë me krimin organizuar dhe në bashkëpunim me krimin organizuar, dëshmon dëshpërimin dhe braktisjen që është bërë Edi Ramës. Sot këta janë një qetë e vogël dhe e pashpres, sepse e kanë grabitur, e kanë rënuar dhe e dëshpëruar këtë qytet dhe gjithë Shqipërinë. Sot Rama ka kundër socialist, demokrat dhe qytetar. Lëvizja në politike të kryeministrit dhe kryetarit të Partisë Socialiste të Shqipërisë, Edi Rama, për të garuar në listën e kandidatëve për deputet të Durrësit, zoti Xhaferaj e vlerëson të pashpres. Ka ardhur të bëj bashk bandat e shkatruara, nënvizon ai, duke theksuar se vetmja gjë që i ka mbetur në dorë është të vendosë se si do të ikë. Ka ardhur të bëj bashk bandat e shpartullura me një kryetar bashkie që e ka me gjithë origjinën familjare, nuk i lejohet të hyjë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por thashë edhe njëherë, është i pashpres, thjesht janë një qetë ku zemërimi qytetarëve është shumë i madh. Shiko, del nga shtëpia shef qytetar që të thon Rama ik. Futesh në kafe shef qytetar që të thon Rama ik. Shkon në stadium qytetar të thon Rama ik. Pra Ramës vetëm kjo i ka ngelur në dorë, të zgjedhë se si do iki, sa acarimi është shumë i madh. Në çdo fjalë që thot bën autogol. Nuk e kuptojnë qytetarët. Për çfarë i do 74 deputet, kur sot kanë 140 deputet, ka komplet parlamentin, komplet qeverin, komplet qeverisje vendore dhe çfarë po bën? Dëshpërim dhe ferë. Ajo që ka Rama, ka vetëm një gjë në dorë të vendosi sot. Qytetarët janë shumë të acaruar, qytetarët janë shumë të agravuar, e vetëmja gjë që i ka ngelur në dorë Ramës është të vendosi se si do iki.